Përshëndetje ndërruar miq, ja ku jemi sërish në emisionin ton Realitete Ekonomike, në një speciale kushtuar marrëdhënieve ekonomike Shqipëri-Kinë me rastin e 75 vjetorit të krijimit të marrëdhënieve mes dy vendeve tona. Kemi nderin të jemi të mikpritur në mjediset e Altax me ekspertin e njohur të ekonomisë dhe të financave shqiptare, Zotin Eduard Gjokutaj. Zotin Gjokutaj, përshëndetje, faleminderit që na mikpritet në mjedisin të uajtë. Faleminderit juve. Zotin Gjokutaj, Kina është sot partneri dytë më i madh tregtar i Shqipërisë në importe. Pse në gjykimin tuaj kanë rëndësi mallat produktet kineze për zhvillimin ton ekonomik sot edhe në të ardhmen? Po besoj se pothuajse asnjë biznes i mesëm apo dhe i vogël nuk ka marrëdhënie me Kinën, qoftë në mënyrë individuale, pasi kemi shumë blerje që vinë nëpërmjet teknologjisë, por kemi edhe ato çfarë hyn nëpërmjet mënyrës së marrëdhënieve të biznesit. Dhe më së shumti ndikon vlera e ulët e tyre në import, por dhe fuqia e ulët blerëse e vendit e cila reflektohet në çmimet që paraqiten tregun shqiptar dhe natyrshëm e gjejnë më së miri vetveten. Në nivel të investimeve të Kinës në ekonominë tonë, për fat të keq mundësit në kuadër të nismës së njohur, një brez, një rrug, që tashmë ka mbushur edhe 10 vjetorin, nuk janë shfrytzuar si duhet deri tani. A shikoni oportunitet që këto investime, të cilat në disa vende të rajonit tonë kanë ecur shumë mirë dhe kanë ndihmuar ndjeshëm ekonomitë të tyre, të ndihmojnë edhe Shqipërinë? Po duhet të thënë që këto janë nisma politiko-ekonomike dhe natyrshëm që luan më shumë rol ajo çfarë është politika e vendit në momentin që flasim për qeverisjet në Shqipëri. Flitet për projekte të mëdhaja infrastrukturore, projekte të mëdhaja të industrisë apo dhe projekte të mëdhaja në përgjithësi të ekonomisë që lidhen me zhvillimin agroturistik. Zonat e lira ekonomike janë një model biznesi që ndiqen nga të dyja vendet tona. Pavarësisht në Shqipëri tek ne nismat të tjera ende nuk kanë patur shumë sukses, ndërkohë që në ekonominë e Kinës ato kanë një histori shumë të gjatë suksesi. A mund të përfitojmë ne nga përvoja kineze me zonat e lira ekonomike dhe a i shikoni këto zona si të sukseshme në ekonominë tonë në të ardhmen? Po, nisur nga vetë titulli i këtij emisioni i cili ka të bëjë me 75 vjetorin e marrëdhënieve, pikërisht do t'i referohemi historikut të marrëdhënieve të Shqipërisë me Kinën, të cilët më së shumti nisën si marrëdhënie politike, por patën dhe një impakt shumë të madh ekonomik në historinë e Shqipërisë. Duhet kujtojmë që Kina gjithmonë ka mbajtur një marrëdhënie të tillë mirënjohëse karşı Shqipërisë në vitet e vështira kur ajo ishte ende një shtet i pakonsoliduar dhe e ka kthyer në një farë mënyrë mbrapa atë nëpërmjet investimeve në metalurgjik, në investimet në hidrocentralet e ndryshme, pra në sektorin energjetik dhe në gjithë ato sektor të rëndësishëm që kishte ambicie politika e atëhershme. Edhe natyrshëm e gjitha kjo u reflektua edhe në fillim të viteve 90, ku pati një ndim të qeverisë kineze. Natyrshëm tashmë Kina ka të tjera ambicie karşı vetvetes dhe karşı botës, por të mos harrojmë edhe vitin 2020, ku Kina ishte ndër shtetet e para që u përgjigj për shkak të atyre vaksinave të pandemisë. Serbia dhe Malezi janë dy vende pararojt që kanë pranuar investimet kineze, siç pranojnë çdo lloj investimi tjetër, dhe kjo lidhet dhe me historikun e tyre. Të mos harrojmë që këto dy vende janë pjesë e ish Jugosllavisë, e cila ishte një ndër vendet e pa angazhuara në aspektin e kampeve politike, por që ishte përfituesi më i madh në Ballkan ekonomikisht. Dhe mbi të gjitha, përpara politikës duhet të jetë ekonomia. Investimet kineze deri më sot kanë qenë të tilla që përfaqësohen tashmë te industria e nxjerrjes së naftës, bankersi, ishte aeroporti, është një pjesë e vogël e industrisë përpunuese dhe ajo çfarë duhet të bëjmë është që më së paku të marrim modelin e zhvillimit të këtyre zonave, të cilat funksionojnë pikërisht në të njëjtin sinkron me modelin e tyre të zhvillimit, por të parafruara drejt eksportit. Pra, duhet parë që zonat e lira ekonomike nuk prodhojnë për brenda vendit. Janë zonat të stimuluara pikërisht që të bëhen më agresive në raport me pjesët e tjera të ekonomisë, pasi ato konsiderohet se performojnë më mirë se pjesa tjetër, dhe nga ana tjetër të eksportojnë, pasi eksporti duhet të jetë kryefjala e çdo qeverisje. Dhe në momentin që po flasim, Shqipëria e ka të nevojshme këtë model duke ruajtur ato lloj parametrash të cilët nga sa duket edhe nga ajo çfarë janë marrëdhënë tani ka një ngurrim, por
të kalojnë këto për arsye se më së fundi është ekonomia ajo që e mban gjallë çdo lloj debati dhe çdo lloj qeverisje. Sa po folët për eksportet, zotë Gjokutaj, me gjithë interesimin e firmave kineze, shtetruar dhe private, për produktet tona të eksportit dhe potencialin që kanë, eksportet tona drejt Kinës deri tani janë në një nivel shumë modest. Si mund të rriten ndjeshëm ato në të ardhmen duke parë interesimin dhe gatishmërinë maksimale për bashkëpunim qoftë nga qeveria, qoftë nga kompanitë kineze? Po, deri më sot eksportet tona drejt Kinës kanë qenë të orientuara nga industria minerare ose themi më shumë nga mineralet, të cilat kanë vajtur në gjendje të papërpunuar dhe sidomos dhe këto nuk është se kanë shkuar direkt, por kanë shkuar në përmjet ndërmjetësave të tjerë. Pra, ekonomia kineze është interesuar pikërisht për pjesën minerare që i shërben industrisë së saj, është interesuar të ketë ekspansion në Shqipëri, siç është në Ballkan për shkak të turizmit, për shkak të hapjes gjeopolitike të saj dhe për të fituar një pozicion gjeostrategjik dhe këtu është ai momenti delikat për të cilin folëm pak më përpara, por nga ana tjetër, eksportet tona duhet shumë mirë të përshtaten me ato lloj industrisë tashmë të zhvilluara kineze për ta marrë si një njohuri dhe këtu kanë parasysh pikërisht teknologjinë e cila në Kinë ka arritur në nivele shumë të larta dhe mundet që në përmjet gjitha ti aktivizimit të historiku të mardënjeve, të kristalizojnë ato loj mardënjes që mund t'i shërben konkurus mëris dhe pse jo edhe të shpërdzojt e gjithë kjo potencial, qoftë potenciali historik, qoftë potenciali ekonomik, për të bërë një simbioz më të mirë. Pyetja e fundit, si shikoni të ardhmen e mardënjeve tregtare dhe ekonomike mes Shqipërisë dhe Kinës? Po besoj që marrëdhënia tregtare është e orientuar kërshi interesave të tregut dhe fakti që Kina është bërë partneri i dytë në importet shqiptare tregon që në mënyrë të heshtur madhat kineze kanë çarë me atë sasin, lirësin, por dhe cilësin në rastet të caktuara për të futur në një treg si Shqipëria nisur nga standardet e tregut tonë. Nga ana tjetër të thosha që aspektet politike mund të ndikojnë për mirë apo për të mbajtur kështu siç janë, pasi nuk mund të them që do ndikojnë për keq, pasi është historia që nuk e lë të vëjmë më poshtë se kaq, të ndikojë për mirë apo të ngelen kështu në raportet e industrive të mëdha ku Kina ka shfaqur interes në infrastrukturë, mos harrojmë Kina shfaqi interes deri te hidrocentrale dhe në qasje të tjera që Shqipëria ende i ka potenciale dhe këtu pse jo pjesët e industrisë ushtarake, edhe pse ato mund të konsiderohen si konfidenciale, po në fakt kemi të bëjmë me një industri e cila u hap për partnership në të gjithë, dhe ato zonat të cilat lidhen me agroturizmin, ku Kina prap ka ecur shumë në bioinxhinieri, apo ka ecur edhe në ato qasje që kanë të bëjnë me pjesën e industrisë në përgjithësi të lidhur me shërbimet. Ju faleminderit për bisedën. Faleminderit ju. Të nderuar miq, ju faleminderit që na ndoqët dhe mirupafshim takimet e ardhshme.